Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić tha se siguria dhe mbijetesa e serbëve në veri të Kosovës është çështje jetës së njerëzve, duke deklaruar se është mirënjohës ndaj zyrtarit amerikan që dëgjuan pikpamjet e Beogradit dhe punuan për të parandaluar tensionet e reja. Vučić tha se nëse është e nevojshme do të kërkojë bisedime në të gjitha nivelet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në mënyrë që sa më shumë të jetë e mundur të ndikojnë në sigurinë më të madhe të popullit serb në veri të Kosovës, i ngarkuar me punën në ambasadën amerikane në Beograd. Aleksandar Titolo njoftoi se Shtetet e Bashkuara të Amerikës do t'i ofrojnë ndihmë shtesë Serbisë prej $5.1 milion për largimin dhe shkatrimin e municioneve të mbetura të pashpërthyera. Gjatë një vizite të përbashkët në qendrën për deminim të Serbisë u tha se fal investimeve të mëparshme miliona metra katror tokë në 17 komuna u pastruan dhe pothuajse 500 cop municionet e pashpërthyera u larguan vetëm në Rakovic pranë Beogradit këtë verë. Këshilli gjyqësor i Kosovës hodhi poshtë kërkesën e gjyqtarëve dhe stafit të gjykatave serbe për të tërhequr dorëheqjen e tyre të paraqitura në vitin 2022 dhe për t'i rikthyer ata në sistemin gjyqësor. Presidentja në detyrë e Kosovës Albolena Haxhiu e përshëndeti vendimin dhe njoftoi se do të merr menjëherë masa për shkarkimin e tyre. Në mbledhjen e sotme të Këshillit, kërkesa për rikthimin e gjyqtarëve dhe stafit të gjykatave serbe u hodh poshtë me 9 vota pro, 1 kundër dhe 1 abstenim. Kryetari i Këshillit Rustem Thaçi abstenoi, ndërsa antari i atij organi gjyqësor Ivana Milenković votoi kundër. Zyra për Kosovë dhe Metohi kujton në një deklaratë në këtë ditë në vitin 1998 në fshatin Kleq pranë Lipjanit u zbulua gjurmë e njëri prej krimeve më të mëdha të kryera nga pjesëtarët e UÇK-s. Sipas deklaratës, mbetjet mortore të 22 civilëve serb u gjetën në një furrë gëlqere dhe sipas dëshmitarëve okular shumë viktima u torturuan dhe u përdhunuan para së ekzekutimit. Në te theksohet se sot në të gjithë Kosovën ka vende të shumta ku prehen mbetjet mortore të civilëve të vrarë serb dhe se Prishtina nuk tregon asnjë gatishmëri për të lehtësuar zhvarrimin, gjë që do të hidhte dritë mbi fatin e shumë personave që ende edhe sot janë të zhdukur. Në prag të shqiptimit të aktvendimit për ish udhëheqësve të UÇK-s në Hag, sheshi qendror në Prishtinë është zbukuruar me flamuj të UÇK-s, ndërsa është vendosur dhe ora e apritjes që numëron ditët deri në aktvendim. Qytetarët e intervistuar nga ekipi i portalit Kosova Online thonë se shpresojnë të shohin Hashim Thaçin, Kadri Veselin, Recep Selimin dhe Jakub Krasniqin të lirë së shpejti. Ora në sheshin kryesor të Prishtinës është pjesë e një fushata me të gjerë publike të nisur nga platforma e qytetarëve Liria ka emër. Kjo organizat njofton gjithashtu një protestë të madhe, marshi për liri me 12 shtator në Prishtinë. Deputeti i Partisë Demokratike të Kosovës Artan Behrami akuzoi kryeministrin e Kosovës në mandatin teknik Albin Kurti për shmangje të përgjegjësisë institucionale dhe i kërkoi atij të shkonte në Kuvendin e Kosovës në mënyrë që institucionet më në fund të funksionojnë. Në tubimin protestues të opozitës para qeverisë, Behrami tha se Kurti po fshihet përsëri dhe po ik përsëri përmes rrugëve të paligjshme sekrete duke hyrë në ndërtesën e qeverisë. Fshehja është doktrina e tij politike, tha Behrami, duke vënë në dukje se Albin Kurti thot ai e ka kaluar jetën duke u fshehur nga përgjegjësia që i ka sipas kushtetutës, ashtu edhe sipas ligjit. Blokada politike dhe institucionet jo funksionale ngadalsojnë reformat ekonomike dhe kërcënojnë tërheqjen e investimeve të reja, vlerëson kryetari i Odës Ekonomike të Kosovës Lulzim Rafuna, cili paralajmëron se për shkak të krizës institucionale Kosova po vonohet edhe në tërheqjen e fondeve nga plani i rritjes së Bashkimit Evropian. Në një intervistë për Kosova Online, Rafuna thot se Kosova duhet të ketë institucione funksionale sa më shpejt e jetë e mundur dhe të përshpejtoj reformat në mënyrë që të kompensoj prapambetjen ndaj vendeve të rajonit dhe të jetë konkurruese për investitorët e huaj.
Moti nesër në mëngjes do të jetë i kthjellët dhe i freskët në Lugina dhe Rafshina, ndërsa gjatë ditës do të ketë diell dhe ngrohtë tropikal, do të fryjë erë fort juglindore, posaçërisht në Banat temperatura mëngjesi do të jetë nga 11 deri në 21, kurse ajo maksimale ditore nga 34 deri në 38 gradë Celsius.